Përshëndetje të nderuar miq, përshëndetje të dashur ndjekës. Ja ku po takohemi sërish së bashku në kanalin Histori nga jeta. Sot do sjellim një histori shumë të ndjerë. Sot do sjellim një histori shumë të dhimbshme mes një motrës edhe një vllaut. Do ndalemi te historia e Gertës. Gerta është nga Elbasani, por sot jeton në Greqi. Ajo ka kaluar një dhimbje shumë të madhe, sepse fenomenet e fundit, historitë e fundit në jetën tonë na çojnë që të mendojmë ndryshe dhe na çojnë që të veprojmë ndryshe. Dhe në këtë rast, Gerta ka shkruar për vëllaun e saj. Përshëndetje i nderuar Tiranë. Unë që po të shkruaj, jam Gerta nga Elbasani dhe uroj që historinë time ta ndash me të tjerët. Ishim një familje shumë e lumtur. Ishim një familje shumë e dashur dhe tepër e gëzuar. Jetonim në një shtëpi të vogël, por me dashuri shumë të madhe. Ndoshta çdo herë kemi patur ëndër që të jemi të pasur, por jo se pasuria ka qenë pikësynimi jon i parë. Dua të ndaj me ty një histori shumë të dhimbshme. Historinë e jetës time. Atë që unë përjetova, atë që unë kalova. Me vllaun tim nuk jemi shumë vite e larg. Ai ishte një vit më i vogël se unë e unë një vit më e madhe se ai. Jemi rritur aq shumë mirë me njëri tjetrin sepse vetëm vitet na lidhnin shumë. I kujtoj momentet kur unë kam qenë më e re apo më e vogël. Losnim bashk, flinim bashk, hanim bashk. Nuk shpjegohet. Mendonim që mes nesh nuk do të ketë asnjë rufe, por jeta pas ka qenë ndryshme. Ai shkonte në shkollë në mëngjes, edhe unë shkoja pas dite. Në atë kohë, si të gjithë shqiptarët, edhe baba im kishte vështirësi, por me sakrifica dhe mund na ka rritur. Përdornim le të themi të njëjtën çantë. Herë mirë ai e herë unë. Dhe ne ishim shumë të lumtur. Dhe çdo të shtunë të diel, që mezi prisnim që të vi, në katin ton të dytë, aty ku ne kishim dhomat e gjumit, gjithmonë shkonim 2 orë më herët sepse do losnim e do kënaqeshim. Ishim një familje shumë e plotësuar, të edukuar dhe me shumë dashuri për të gjithë. Kaloni momente të bukura me familjarët tanë, me xhaxhallarët, hallat, dajat e tezet, të cilët vinin e na vizitonin çdo fundjavë, por edhe gjatë ditëve të javës. Mezi prisnim që të vi pranvera. Të vi pranvera për të kaluar momente shumë të bukura dhe për të jetuar çaste fantastike. Për të shijuar të gjitha ato kënaqësi që të gjithë fëmijët i kishin. I kujtoj me shumë mall rrugët me kaldërma, por njëkohësisht edhe shtëpit prej guri, mbi të cilat ne losnim në lagje. Jeta pas ka qenë e bukur vetëm kur qenë ke fëmijë. Ne të dy po rriteshim. Unë vazhdova shkollën e lartë në Tiranë, gjithashtu edhe vllau im. Por unë e lash për gjysmë sepse ika për Greqi. Të njëjtën gjë bëri dhe vllau im, iku për Itali. Dhe le të themi që në Shqipëri kemi jetuar shumë pak. Fillimet kur ne u larguam ishin të ëmbla, por shumë të dhimbshme sepse ishim larg prindërve tanë. Por gjithsesi u munduam që të japim dashurinë më të bukur mes njëri tjetrit. Imat telefononte çdo ditë tek unë, gjithashtu edhe nëna ime. Punonim për ato, punonim për të siguruar një jetë pak më të mirë, se në Shqipëri filloi të bëhet jeta më e vështirë dhe argjimet ishin goxha më të larta. Babai, si të gjithë njerëzit të cilët shkojnë në vite dhe përjetojnë sëmundje të ndryshme, duhej të operohej nga zemra. Dhe kjo gjë ishte e pamundshme në qoftë se unë edhe vllau im nuk punonim. Pas një viti që i matu operua nga zemra dhe kori sukses,
do me thënë operimi ishte i suksesshëm. Ne vazhduam duke qenë shumë të lumtur dhe po flisnim pothuajse çdo ditë. Krijuam dhe një grup në celular që po flisnim me kamera. Argëtoheshim. Muajin korike dhe gusht e bënim gjithmonë në Shqipëri dhe e shndruam familjen tonë në një familje vërtet të çmuar, por edhe me anë financiare shumë të mirë. Pas 3 vitesh që ne ishim të distancuar, vllau im u njoh me një vajzë, duke qëndruar 6 muaj në lidhje me të. Ajo ishte shqiptare, por që jetonte në Itali. Në momentin që më gëzoi, me fjalën që më tha, vetëm një motor e din se sa gëzohet kur një vëlla ndan një pjesë të shpirtit të tij. U gëzova shumë, isha shumë e lumtur që ai do të merrte një rrugtim të bukur në jetë, që ai do të fejohej, do të martohej, do të krijonte familje dhe ndoshta do ta kuptonte se sa e çmuar është familja. Në fillim kalonim shumë bukur, ishim shumë të lumtur që të pestë. Por pasi që u bë dasma në Shqipëri, që unë nuk matesha se sa lek jepja sepse thoja më martohet vllai. Një motor asnjëherë nuk i dhimbsen gjërat për vllain e saj. Gjithmonë mundohet të jep më të madhen. Pas rikthimit në Itali gjërat ndryshuan. Vllau im nuk telefononte më si më parë. Dhe ne gjithmonë i jepnim arsyet që ai është shumë i angazhuar, tashmë ka dhe një person në jetën e tij, dhe nëse ka punuar një herë, tashmë duhet 2 herë. Por gjithsesi isha unë ajo e cila telefonoja prindërit për të mos i lënë që ato të ndjeshin të mërzitur. Shpeshherë i shkruaja mesazhe dhe ai nuk mi kthente. Shpeshherë mundohesha që të kuptoj se çfarë ka nëse është në ndonjë hall dhe ta zgjidhim të hall bashkarisht, por ai nuk e thonte asnjëherë. Dhe telefonatat filluan të bëhen të pakta. Paksoheshin çdo ditë më shumë. Dhe unë nuk arrija dot të kuptoj se çfarë ka im vëlla dhe cili është qëllimi i tij. Ditët po kalonin me shumë dhimbje dhe ne nuk po merrnim asnjë lloj informacioni. Derisa vllau u kthye në Shqipëri dhe nuk dëshironte më të flet me ne, sepse nusja e tij nuk na donte. Do me thënë një familje e lumtur që ishim, u shndruam në një familje që kishte hatërmbetje, inate, mblefe dhe hidherime. Ditët kalojnë, im vëlla nuk pyeten më për familjen e tij, nuk pyeten më për nënën, për babain, as për mua. Ishte shumë e rëndë, dhe kështu përjetuam 1 vit e gjysmë. Derisa vllau tim, le të themi më, i plasën ato acaret edhe përfundoi në divorc. Momentin që ai u nda me këtë grua, ngushëllimin e parë që dëshironte ta merr ishim ne, familja e tij. Askush tjetër, as shoqëria, as miqt, sepse nuk dëshironte që zemrën e tij ta hapën me të gjithë. Mbaj mend që jemi kthyer të di në Shqipëri dhe kemi dashur të kalojmë kohë, dhe unë kur nuk e pyeta pse nuk më shkruajte. Kur nuk e pyeta pse u largove. Po thjesht të tre së bashku i dhuronim dashuri njëri tjetrit. Sot në këtë ditë që unë po shkruaj është një ditë shumë e bukur për mua, sepse unë do të fejohem me personin e zemrës. Edhe vetmja gjë që vllau im ka kërkuar nga bashkëshorti im është kjo që mos ma lëndo motrën time dhe mos e bën kur atë të ndjehet keq. Jetoni të lumtur dhe jetoni në familje tuaja, sepse nuk ka gjë më të shenjtë se sa familja. Në këtë letër dua të falenderoj tim vlla dhe nënën time babain, që gjithmonë qëndruam të fortë për të mos prishur familjen tonë. Kjo ishte historia e Gertës, e cila ka shkruar në redaksin time, ku në këtë mesazh Gerta shkruan që mes vllaut dhe motrës është një gjak edhe një shpirt dhe është shumë e vështirë që dikush të shkatrojë një gjak edhe një shpirt në këtë botë.